Kryeministri i Kosovës Albin Kurti ka reaguar për trazirat në veri të Kosovës. Ai tha se presidenti serbis Aleksandar Vučić dhe Petar Petković janë përgjegjësit kryesor për gjendjen në veriun e Kosovës. Sipas tij, qeveria e Kosovës dhe i gjithë shteti janë në gatishmëri të plotë pasi situata në orët në vijim mund të përkeqësohet edhe më tej. Ende pa filluar lëshimi ynë i dokumenteve të hyrjedaljeve në vendkalimet kufitare me Serbinë, strukturat ilegale serbe në veri filluan me bllokim rrugësh dhe të shtonë armësh. Atyre u paraprin deklaratat, takimet dhe mbledhjet e frikës dhe kërcënimit në Beograd dhe në Rashk. Aty u planifikuan dhe u nxitën këto veprime agresive që po ndodhin sot. Vučić dhe Petković janë përgjegjësit kryesor për trazirat. Qeveria e Republikës së Kosovës është demokratike e progresiste që e do, respekton dhe zbaton ligjin dhe kushtetueshmërinë, paqen dhe sigurinë për të gjithë qytetarët pa dallim dhe për mbar vendin tonë të përbashkët. Organet e rendit dhe të sigurisë së shtetit tonë po mbledhin informacion, po mbikëqyrin gjendjen dhe do të veprojnë në mbrojtje të ligjit dhe të qytetarëve, të suverenitetit dhe integritetit tonë territorial. Përcjellni me vëmendje njoftimet nga qeveria jonë, nga Ministria e Punëve të Brendshme dhe Policia e Kosovës, dhe mos lejoni të dezinformoheni nga mediat e Beogradit zyrtar, apo edhe ndonjë media në Kosovë që me vetdije u shërben atyre, apo pa vetdije bie prej tyre. Orët, ditët e javët në vijim mund të jenë sfiduese e problematike, po përballemi me nacionalshovinizmin serbomadh që e njohim mirë. Do të punojmë ditë e natë, do të jemi në krye të detyrës për juve si qytetarë dhe për Republikën tonë demokratike, dhe së bashku arrim të ngadhnjë rendi e ligjit duke i vendosur ato në çdo cep të vendit, tha Kurti. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.